Territori i Kosovës për ditën e njëjtë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm, me diell dhe me vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 1 grad Celsius, ndërsa ajo maksimale parashikohet të jetë 14 grad Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 3 metër për sekond. Ndërsa, temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do t'jenë si vijojnë: Mitrovicë 2 deri në 12 gradë Celsius, Podujev 1 deri në 12 gradë, Skënderaj 2 deri në 12 gradë, Pej 2 deri në 11 gradë Celsius, Prishtinë 2 deri në 12 gradë, Gjakov 3 deri në 13 gradë, Malishev 2 deri në 13 gradë, Gjilan 4 deri në 12 gradë, Ferizaj 1 deri në 14 gradë, Kaçanik 4 deri në 13 gradë, Prizren 3 deri në 14 gradë Celsius.